në shtratin detar të qytetit turistik të Sarandës, shtrihet një pamje mahnitse. Janë dhjetra, ndoshta qindra amfora të lashta. Ato janë dëshmi e fatkeqësive detare të anijeve tregtare më shumë se 1600 vjet më parë. Specialistët e Agjencisë Kombëtare të Bregdetit po përpiqen të gjejnë mënyrat se si mund të studiohet dhe mbrohet më mirë kjo trashëgimi, duke hapur atë edhe për vizitorët. Bregdeti I Shqipërisë është ndër më pak të eksploruarit në botë. Derek Smith, ekolog dhe bashkëpunëtor I Fondacionit Detar RPM, eksploron Bregdetin Shqiptar për një dekade. Nga ajo që kam parë deri tani këtu në Shqipëri, është e pamundur të notosh disa metra pa gjetur diçka të magnitshme, qoftë në pikpamjet të historisë kulturore apo të historisë natyrore. Nëse lundron pak më tej, mund të shikosh mbetjet e një anije të luftës së dytë botërore, të zhytur në errësirën e nenujit. Kreu I Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, Orën thotë se është e rëndësishme që thesaret nenujore të vendit të mbrohen për brezat e ardhshëm. Ideja e paraqitjes së trashëgimisë nenujore është një ide e re për vendin. Unë kam qenë I përfshirë për 12 vjetësh në një ekspeditë të madhe nenujore, e cila ka dokumentuar, zbuluar dhe hulumtuar shumë nga anijet e gjetura. Ka ardhur koha që ne t'ja paraqisim botës këtë trashëgimi. Në Shqipëri, zhvillimi bregdetit është bërë shpesh në mënyrë anarkike dhe ekziston frika se disa nga thesaret e nënujshme mund të grabiten. Pritet që së shpeti të miratojnë ligje për mbrojtjen e trashëgimisë nënujore dhe për të dhënë njëkohësisht qasje vizitorëve. Duhet të shohim shembujt më të mirë që kanë vendet e tjera, duke kuptuar edhe rrethanat e Shqipërisë, e cila nuk ka infrastrukturë të mjaftueshme për të monitoruar të gjitha këto rënoja. Unë do të thosha se për të ardhmen e afërt, rënojat e lashta duhet të jenë të hapura për studiuesit, thot zotitare. Greqia fqinje ka patur shumë vështirësi për të mbrojtur objektet e saj të lashta. Aq e madhe ishte frika e humbjes së rënojave nenujore, saqë Greqia ndaloi zhytjet me përjashtim të pak hapësirave detare. Arkeologu Mateus Polakowski ka 3 vjet që punon për fondacionin RPM. Autoritetet shqiptare që merren me bregdetin duhet garantojnë se këto mbetje do të ruhen dhe do të jenë aty në të ardhmen. Prandaj mendoj se ideja është që të zhvillojmë plane të cilat favorizojnë trashëgiminë kulturore, por edhe komunitetet vendse. Shqipëria ndodhet në një pikë strategjike në hyrje të detit Adriatik dhe përgjatë rrugëve të lashta tregtare nga Italia për në gatdishullin e Ballkanit. Megjithëse shumë rënoja të nënujshme janë eksploruar, arkeologët thonë se mbeten shumë thesare të tjera për të zbuluar.